shkon dhe blet dy vila ngjitur me shtëpinë e Ramës. Që presupozohet zona më e sigurt në Tiranë, se është periferi. Dhe garda Republikës e ka detyrim ligjor se do ta ruaj. Garda, policia, kulvis kryeministri. Kjo bëri politikën pasaj që ta akuzoi Ramën që kishte interesa në zhdukje. Dhe ky i vajti mua aty te dera shtëpisë. Ndërkohë, nga to përgjimet që shohim aty, rrisimet, na del që ai ka vajtur aty edhe për të mbrojtur se garda duke dashur të ruajë Ramën, është detyruar të ruajë Devisin. Dhe autorët janë detyruar, pra kundërshtarët e tij kanë porositur dron me ifra, mjet optike për ta parë nga larg se si afroshin dot. Dhe kam menduar ta godasin aty, pastaj kam bërë një llogari, e, duke goditur aty, kemi rrezikuar edhe kryeministin, sigurinë e kryeministit, dhe duke rrezikuar sigurinë e kryeministit, do na qepet shteti, ambasada amerikane, dreqimi të birës, është një atentat që do ta bëjnë afër ambasadës amerikane. Nuk kam frikë gjë tjetër, kam frikë ambasadën. E kanë qartë, domosdoshmë. Po sigurisht mora din se kanë qartë ata. Pse se kanë të qartë ata? Pra, vjesi e çoi krimin organizuar në këtë nivel. E kaloi nga këta me tuta sporti me komplete sportive, nëse ke parë, ai e kaloi në nivel tjetër, e veshi krimin me papion dhe me kollare. Ishte një njeri ngjante me John Gotin për prezencën në media. Shikoj, ka qenë botërori i vitit i Rusisë i 2018-s. Ai gjatë muajve maj dhe qeshor që lut. Ka qenë sponsori kryesor në të gjitha mediat në Shqipëri. E kishte gjithandej dhe të gjithë jo vetëm domethënë mezi prisin të vinte, po vinin i luteshin, po, pse ke në Finlandë kaq shumë e mund të bënin kaq pak. Ai dhe çeneratorët kanë qenë pra, ai praktikisht sponsorizuesit më të mëdhenj të medias në Shqipëri, Turpi Dheut. Turpi Dheut të Dheut media. Do të them edhe një gjë që nuk kujtoj ta kem thënë më parë. Ai tentoi dhe u fut në cilësinë e aksionerit në disa media të mëdha në vend. Investoi në ndërtime ose hapje portalesh, në financime të mediave informative. Financoi direkt, u fut direkt. Dhe i përdorta ato dhe kundër kundërshtarëve dhe kundër shtetit për të bërë presion. Po të ishte sot ai do ta përdorte këtë fyqi. Dhe gjë tjetër, në fund, pra në mos gaboj, mas kampionatit botëror. Ideja ti ishte që të ndërtonte një grup mediatik, i cili do të ishte njëkohësisht operativ, pra do të operonte në Shqipëri dhe në Kosovë. Unë për fat mi di dhe njerëzit që ai kishte kontaktuar dhe ishin njerëz shumë. Tash i përtasim më shumë rrezik tani. Ta do të ishin nga njerëzit më të rëndësishëm që janë sot, ishte piketuar drejtor, do jetë filani. Po. Sa ti bën drejtori tani duke folur për ai është njëri që sulmon shumë. Ai e sulmon shumë. Sot, por ka qenë piketuar. Se ka pas emrin ke bloku, po puna është që bloku nuk kanë ata. Tani problemi është pra, ai po aty po shkote. Pra po e rriste potencialin e vet deri në këtë pikë. Por gabimi që bëri ai, pra duke më të ishte tip që kishte qeft, kishte vajzat e më të miset që ishin qarkullim, moderatorët, kapte edhe të dashurat e kundërshtarëve të vet. I joshte. Ki pasish Luani, kur e kam nxjerrur atëherë Luanin e po. Se bleu Luana në Afrikë. U detyruan gjithë këto gocat e show business ose një mjesi fush. Po foto me Luanin. Jo të foto, të heqin foton në Instagramin se kishin vajtur gjithë Luanin. Okej, okay, mfarë. Po, si ishte rrit Luanin. U mor vesh Luanin. Dhe mesazhi i fundit që ka vis Martina para se të zhdukej është pikërisht 2 orë para se zhdukej, komunikon me pjesëtarët e familjes, ai kanë hedhur ushqim Luanit. Ky është mesazhi i fundit që ka me familjarët. Ai ka hedhur ushqim. Pa, ai kanë çuar ushqim Luanit. Dhe sot janë disa boss krimit që mbajnë kafsh. Shiko, këto kafshë mbajnë tigra. Po. Mbajnë luan. Ka janë disa dhe demonstrojnë. Nuk e bëjnë se kanë qeft këto kafshë të egra. Kanë qeft një gjë biset. Jo, ai është një simbol pushteti, fuqia. Pra mbajtja e Shiko, ti flet gjithmonë me ishte për Vis Martina. Ti je sigur që ai ishte. Nuk mendon që Visi është diku dhe fshihet. Në Shqipëri, sepse Shqipëria duke qenë një vend i vogël, ka dhe një të mirë përveç. Të klasim gjithmonë për këtë, dhe shumë darin e bëra që fillim të sigurisht ka vënd. Ti në Shqipëri mund t'i fshiesh policis, shiku, prokuroris, shteti, jo kundërshtarit. Pikërisht, kjo dosje, revanshi, dëshmon që ata janë të aftë a gjenë njëri tjetën dhe në vrim të miut. Dhe në vrim të miu. Ata i din njëri tjetrit çfarë ha, çfarë piku. Po ata zbran dot durim mbamin, si do vrisin Vis Martina. Po sepse tentuan disa herë ta bënin. Disa herë. Po se dolën me atë. Aty janë vrarë njerëz të tjerë. Po se ishte pas çka kaq i thjesht shkoi te durim mbamin, se këto e tregojnë. Dhe durim mbami ishte njëri shumë i kujdesshëm, shumë lidhje të forta
Po nuk pasoi qen kaq kollaj, dhe ai ka ca një aureol tjetër mbrojtëse. Ça ndodh? Dhe ça tregon kjo? Pra, gabimi për mua që bëri Martina, gabimi më i madh, pse gabimi është gjithaj që ka bërë ai, ishte që ai në kulmin e pushtetit vetë nuk e administroi dot pushtetin. Dhe ai shkeli rregullat që ka bota e krimit organizuar. Pra aty ka ca rregulla, ca kufi që si s'mund të kalosh. Ai bëri armiq gjithë ortakteve. I ktheu kundër. Dhe ai ka punuar 15 vjet me vëllezrit Duka. Dhe në fund arriti puna që vëllezrit Duka thoshin japin, pra është vrarë, ai gjendoi që vrarë Shkodër, për çfarë është vrarë? Sepse kishte thënë që ata japin deri 10 milionë euro për Vis Martina. Dhe kjo fjalë për hapur në territor bëri që të gjithë vrasit me pagesë, të joshësin, e janë gjithë të para, pse mos shkojmë ti marrim ne? Sa edhe ata sa hapën kota të fjalë. Pra, skuadrat e Qicëve dhe kjo është e mira që bën operacioni. Nxjerr skuadrat. Dalin nga qarkullimi tani ata. Nxjerr nga qarkullimi. Është vetë ndruar, por kjo tregon që kur hidhet llokma, lëshohen të gjithë hjenat për ta kapur. Dhe ata zgjedhin, shikoj, kjo hjena më mbaron punën, kjo hjena tjetër s'ka fuqi ta bëj. Ama gjithë vrasit me pagesë janë joshur, kanë ardhur vrasin nga Kosova, kanë ardhur vrasin nga Bullgaria, kanë ardhur vrasin nga Greqia. Çfarë bëhet me pronat e Vis Martina? Te po flas për pronat e ligjshme në kuptimin ato që i kishte në emër të familjes, në emër anjar, jo vetëm jo ato në emër të gazetarëve, se mund të ketë hap portal gazetarit e ka gazetari akoma. Kan, nuk kanë ndonjë ato. Po flas për këto që ishin të tjera. Çfarë bëhet me perandorinë e tij? Ato janë gjërat minimale, do të thënë, që ka bërë media. Plani i tij ishte shumë i gjatë. Për fat mirë nuk realizua se ndodhi një ngjarje në blok dhe ja rrëzoi gjithë. Dhe dalja nga burgu aty dhe vendosi aty në fushkuqe i vuri zjarr në gjithë asaj zonës aty. Natyra e visit ishte për çadhe së ndo. Për çadhe së ndo. Pra po ta shikosh aty ai ka bërë fikse të njëjtin gjë. I ka për çar, ha, për t'i sunduar, ai sa merrte vesh që ky grup po fuqizohet direkt shkonte godiste. Nëse e shikonte që se hante dot me goditur mundohej të hynte në marrveshje. Ta kishtë alat. Pra, ideja ti për ta sunduar, po këto loj idesh nuk mund të funksionoj të thashtë një vend kaq të vogël. Dhe aji, të vitë të pjithë i bërë, a mund të fshije, se flitë dhe sot, mund të fshije kujdo, jo atyre që e gjetëm, dhe që e kërkonin, dhe kjo, nga të regonë, sepse Vis Martina ka i gjë, Vis Martina është dukur mbasi, një vit mbasi Sky, një vit e gjysë mbasi Sky kështë dalë nga qarkullim. Pa. Pra, në konë që në 9 gusht të 2022-shit, që është zhdukur Vis Martina, Sky kishte një vit e ca që kishte dalë në qarkullimi. Por Sky të jep një indicie të ide se kush është alianca që po krijohet për ta goditur Ervis Martinën. Dhe ka arritur puna deri aty, sa dhe vetë këta ustallarët, u thonë sa të botës krimit e kuptuan ore mos ky visi po na merrim qafne dhe po na fut kundër njëri tjetrit dhe çka kanë bër. Nuk i desh një mendje diabolike tjetër që ka realizuar këtë gjë. Unë kam qajtur të ngjashme me aleancën që krijuan në Kolumbi për të nxjerrë jashtë lojë kartelin Medellini dhe kryesisht Pablo Escobarin. Ata i quajtën Los Pepes. Të gjithë armiq, të gjithë kundërshtarët, përfshirë dhe familjarët e policëve të vrar, edhe agjencitë së zbatimit të ligjit, u bëm bashkë me idenë që të zhdukim një herë këtë dhe pastaj lajm çfarë me sapën me njëri tjetrin. Kështu ka ndodhur edhe me Vis Martina. Shteti ose agjencitë e zbatimit të ligjit në Korrik dhe në Gusht kanë lejuar që në zonën 30 km, ka qenë diametri i veprimit nga fushkuqja, të ndodhi njëra pas mundes Shqipëria flak. Atentatet që ndodhin në rrugë nacionale, bllokoi trafiku në mes në ngjarja në mbikalimin e fushkrujës, ata ishin kanë qenë me uniforma policie, me makina policie, me fenelina policie dhe devionin në trafiku. Dhe pastaj kur ndodh kjo gjë në Shqipëri, më njëherë aty vjen Renea, ne dim vjen Renea. Dhe vjen Renea dhe këta ikin. Shiko, bosë e krimit nuk ftojnë me Renea. Nuk kanë budallë. Nuk jam prandaj kur dëgjoj njerëz që thonë që e po këta të Renea, pse s'vjen e vrasin këta bosët, po vrasin atë që i kthen që i qellon me armë. Sepse bosët janë budallë, e dinë që Renea të vret. Ata dorëzohen, ngrenë dorë lart dhe bëjnë llogari. Kë prokuror do blejnë, kë gjyqtar do blejnë. Lufta, ata dinë që me Renea nuk ka luftë. Dhe pikërisht në këtë situatë, pas sa ka ndodhur ngjarja e parë, vritet djalit të xhajit Ervis Martinez. Ndodh ngjarja e dytë, ndodh ngjarja e tretë, dhe shteti s'është askund. Atëherë do thotë, shteti, në atë histori, ora, ne s'po ja dalim dot me këtë. Ati lëm një herë ta, vim te parrulla e kryeministrit, koka të hëngshin. Dhe unë kur kam dalë për herë të parë mbas rrëmbimit dhe vrasit dhe zhdukjes kufomës së Vis Martinës, kam thënë, gjë e parë kam thënë, e para, edhe shteti ka qenë interesuar, që ai të zhdukej, por i thash më shqetëson se Sali Berisha nuk flet, se ka mik familjar dhe këtë më ka thënë
nga dhe familjarët e Bismartin. Por doli dhe Berisha, foli dhe Berisha në momentin që filloi të flas, foli qartë dhe tha: "Ky është dukur nga shteti." Pra dhe Berisha u fut në atë vallë. Tani, gjithë kjo aleancë që u krijua, që u bë, e vuri si qëllim në vetvete. Së pari ne duhet të nxjerrim nga qarkullimi këtë njeriu që ishte bërë pengesë, gjithandaj. Dhe mbasi e nxorë nga qarkullimi atë, pra, deri në 9 gusht, numri të vrarëve ka qenë 41 në Shqipëri. Deri në 31 dhjetor të 2022-shit, u mbyll me 44. Shqipëria ran qetësi automatikisht. Dhe kjo lloj qetësie vjen nga faktorët, këto faktorë që sapo thash. Dhe viti pas ardhës, 2023-shi, ka vetëm 34 të vrarë.